Motra e vlezër, kjo mbledhje është e veçantë, është unike. Që nga lidhja e Prizrenit, nuk ka patur për gjatë më shumë se një shekulli, një takim të tillë të përfaqësues vetë popullit shqiptar. Sot në kësall është mbledhur kombi nga Mitrovica në Konispol. Jemi mbledhur për të festuar 28 nëntorin, ditën kur Ismail Qemali ngriti për herë të parë në Vlorë flamurin kuqezi e shpalli mëvetësinë e Shqipërisë. E asaj Shqipërie që mbeti nga orekset shovinistë të fqinjve, që coptuan gjysmën e territoreve etnike, që coptuan kombin. Edhe kjo copë e Shqipërisë e shpëtuar nuk do të kishte ekzistuar nëse Kosova nuk do të ishte larë në gjak nga kryengritje e lufta me armë shqiptarëve në mbrojtje të kësaj lirie mëvetësie. Lufta e kryengritjes së Kosovës bën të mundur të mbijetonte shteti i parë shqiptar në gjysmën e territoreve etnike. E kanë festuar shqiptarët për gjatë gjithë historisë këtë ditë, dikush si ditë flamuri e dikush si ditë pavarësie. Vetë fakti që një takim i tillë i gjithë përfaqësuesve të popullit shqiptar u bë i mundur vetëm pas më shumë se një shekulli, është prova e qartë se sa e vështirë, se me sa kundërshti mund e sakrificë njerëzore ka qenë udhëtimi i shqiptarëve në mbrojtje të identitetit kombëtar. Sot është dita për të përkujtuar e përurur me nderim gjithë ata që ju dedikuan mendjen, punën, jetën, lirinë e pavarësisë son. Unë emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike ju uroj mirëseardhjen, motra e vëllezër Prishtinës. Partia Demokratike, që në ditën e parë të themelimit të saj, gjatë gjithë jetës saj, në fakt në situata ngritja për rënien, kushte majorance apo opozite, ka patur çështjen e Kosovës gjithë sfidat e saj në qendër të vëmendjes dhe prioritet të angazhimit të saj. Nuk ka asnjë sekret. Pohoj se qëndrimet tona në çështjet e raporteve strategjike në politikë të jashtme përcaktohen nga dy elementë që mbeten të palëvizshëm në xhorrë than. Misia strategjike dhe pacënueshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe interesi i Kosovës. Nuk ka e nuk do të ketë asnjë akt qëndrim apo sjellje të Partisë Demokratike pa këto dy kolona të panegocueshme në politikën e jashtme. Në çdo takim me partnerët tanë ndërkombëtar, në çdo nivel institucional, ndërpartiak, Kosova, interesi saj, konsolidimi e mos cënimi suverenitetit dhe integritetit saj, ka qenë dhe mbetet kryefjala jon. Edhe pse në një mos dakordësi plot me qeverinë aktuale në Tiranë, Partia Demokratike ka votuar e mbështetur pas një dilemë, çdo nism e cila shkon në mbështetje apo pismarrjes së plot të Kosovës. Kemi mbështetur mbledhje për bashkëta të dy qeverive, kemi kërkuar që marrëveshjet të implementohen në terren e mënyrë aktive të mos mbeten në letër. Kemi mbështetur e do të mbështesim çdo nism që vjen në parafrim dhe unifikim të hapësirave ekonomike, kulturore dhe raportet mes dy vendeve tona. Qëndrimi ynë i palëkundur ka qenë dhe mbetet se çfarë është mirë për Kosovën, është mirë për Shqipërinë. E nuk ka asgjë që bëhet mirë për Shqipërinë nëse ajo po ashtu nuk i bën mirë Kosovës. Partia Demokratike është e përcaktuar në qëndrimin se edhe një ndër çështjet më delikate në rajon, siç është ai raporteve të Kosovës me Serbinë, ka gjithmonë mbështetjen për të zgjidhur në dialog. Por në çdo rast, Partia Demokratike do ta shohë Serbinë vetëm me sytë e Kosovës. Ne jemi për paqen midis popullit serb atij shqiptar, por palëkundur mendojmë se të drejtën e shpalljes së kësaj paqeje e ka Kosova dhe populli i saj. Në mbështetjen shërbim të vërtetës historike të shqiptarëve në Kosovë, ne si Parti Demokratike kemi depozituar në Parlamentin e Shqipërisë dhe jemi ende në pritje të shqyrtimit të seancës projekt rezolutës për të dënuar genocidin serb në Kosovë. Kundërshtit tona energjike ndaj një projekti si Ish Mini Schengen apo Open Balkan, i cili së fundmi edhe në Parlamentin Evropian ka marrë dokumentin e strategjisë së zgjerimit, u vlerësua me rezerva kundërshtuese si i papërputhshëm me normat evropiane dhe që nuk garanton gjithëpërfshirje. Kundërshtit tona për këtë projekt kanë qenë mbi gjitha se Kosova kurrë nuk e pranoi se ky ishte shtet, se ky ishte e mbetet një projekt që e fut çështjen e Kosovës dhe rolin e shqiptarëve në Ballkan në një rrugë të dyshim e të paqartë. Partia Demokratike ka votuar pas një dyshim me rezervë projekt rezolutën për dënuar akuzat e raportit të Dik Martit kundër UÇK-s dhe luftës Kosovës për liri. Ne do t'japim çdo mbështetje që betejë për pastërtinë e luftës së UÇK-s të bëhet deri në fund dhe me sukses. Dashur motra e vlezër, e dim se Kosova sot është në përpjekje një sfidë vështirë dhe delikate në përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe në konsolidimin e suverenitetit dhe të shëtësisë së saj. Partia Demokratike mbështet pa rezervë institucionet e Kosovës, presidentin, kryeministrin, parlamentin, të gjithë aktorët e Kosovës në këtë sfidë as pak të lehtë. Ne ftojmë për unitet në këtë çast të sfiduese. Unitet brenda Kosovës, unitet mbarkombëtar në këtë betejë të fundit, përcaktuese për pavarësinë dhe lirinë. Jetike,
Për fatet e kësaj betaje është gjithashtu mbështetja dhe partneriteti palikundur mes partnerëve tan strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian. E di të dashur vëllezër e motra se në shpatullat tuaj qëndron në këtë betejë një peshë rënd, por dua që nga kjo foltorja t'ju them se ju nuk jeni vetëm e nuk do t'jeni kur vetëm në këtë betejë finale të kombit për liri e dinjitet. Do t'jeni gjithmonë mbështetjen e Partisë Demokratike, do t'jemi për kraj jush, siç kemi qenë gjithmonë historikisht. Gëzuar ditën e pavarësisë, Zoti bekoft shqiptarët dhe Shqipërinë. Faleminderit. Tani fjalën e ka kryetarja e grupit parlamentar Lëvizja Vetëvendosje, zonja Mimoza Kusari Lila. Wow, një pamje impozante, pamja më e bukur në botë. Ju faleminderit se kolegët e mi